Përshëndetje Saranda, na tregoj çfarë është problemi. Po përshëndetje sërish, jemi në Mitrovicë kësaj radhe, jemi tek lagja e Krujit Vitakut, ku jam këtu bashkë me banorët të cilët janë ankuar për shkak të mungesës së infrastrukturës. Jemi pikërisht tek pjesa ku përfundon asfalti në këtë lagje, duke vazhduar kështu vetëm zhavori në anën tjetër për rreth 500 metra. Një munges tjetër është edhe ajo ndriçimit publik e cila i ka shqetësuar ta banor ku e bën të vështirë pra dhe qarkullimin këtë rast për ta. Tu kam Enis Sylën, përshëndetje nderuar, dhe apo na tregoni më sakt problemin që keni me infrastrukturë këtu. Përshëndetje. Problemi është për shihet edhe vet. Ne kemi problem këtu për rrugës, nuk vjen kërkosh me këshill me rregulluar si komune, domethënë para zgjedhjeve veçanore kanë këshill. Sau konzar në është apozita për zgjedhje. Të kanalizimi është, ujë sjellësi dhe me thonë është kajtë në regull, po në mungan që e kanalizim, në mungan edhe ndryqimi, s'kim ndryqim, në nuk vetë mundësi si kena mi regullu ato, prej së ndim në dhe komunës, kena këshyra dhe ka komuna veri i të knejna, po këta së nafë kanë profil kur, asë nuk dalin me këshyrë, nuk janë të interesum shkurt edhe shqipë. Ndoshta pse jemi këtu veç një pjesë veç shqiptar. Tash nuk e di ato, po a kanë qenë pas zgjedhjeve më ta vizitojnë do të thotë ose të japin ndonjë premtim ose a keni bëju ndonjë kërkesë në komunë? Na kërkesa kemi bën në komunë, po pas zgjedhjeve nuk kanë qenë. Po kishim pas të shirë marrë, kishim na rregulluar neve këto mos puna lënë neve kaç, jemi prafërsisht 15 shtëpi. Sa keni vështirë qarkullimin këtu duke i parë edhe gropat që? Po është e vështirë, po na na edhe dimret, siç po thonë ai këta, domethënë kemi problem se edhe na i kemi do vetura, edhe na i paguim krejt me sigurime me krejt, edhe na kemi drejt ku do të muan ku, drejtat e tona me lypë na si shqiptar. Edhe pse veri ju s'na përfill shumë, do të me kërku pi anës jugore atje. Do shta besoj do të gjejmë një mirë kuptim e të vinë të regulojnë. Premtimin e keni pas nga komuna e Mitrovicës, apo? Po na premtim kena pas për dhe cilët kërshu i në komunë, për marrë me regulu këto. Nuk e di arsyum pëse kanë ezitu marrë me regulu. Ajo është vetë ndërgjegje të tëne, nuk e di arsyum, po për premtime kena pas. Me përmendet edhe ndryqimin publik, nuk është funksional të apo? Jo, nuk është funksional. Tu e ditë edhe në cëllën pjesim të banu, të e ditë pak edhe situata që është. Këto ka që punojnë, kemë thmi, kemë djemë të ri që punojnë, vinë edhe një mletë në bramjën punë. Këto nuk është asë një dritë, në zonë atë problem, ka që e shumë të rrugës. Në më thonë, definitivisht, na jemë jo të leonën mazdore, po të shtojnë të praktisën për gjithë shkafit. Besojmë që edhe na kemë drejti, për në milu do drejta tona, edhe na jemi qytetarë Kosovës. E qartë. Arben, po besoj që është e qartë. Mirë, e qartë, që shka do të vazhdojnë të flisni me komunën, në le pak me pamje, Saran. E qartë, në le pak me pamje, do të flisni ju pasaj me komunën, në do të shojmë, se si mund bëtë zgjidhja këti problemit.